Përshëndetje të gjithëve, mirëmbrëma dhe mirë se ju gjej, kudo që jeni duke na ndjekur, nderuar miq. Takohemi edhe sonte në programin Dolat e Ola për një mbrëmje të qetë edhe të këndshme. Në fakt ky është sezoni i dytë që ne takohemi çdo të diel dhe tani padyshim kemi bërë shumë miq, kemi këtë e shohim nga impakti që marrim nga rrjetet sociale, mesazhet e shumta që marrim nga shikueshmëria e lartë e emisionit, nga mira klikime që i bëhen programit ton në YouTube ku shikuesit kërkojnë të ndjekin personazhet e tyre të preferuar, sepse ndoshta nuk kanë patur mundësi kohë ta shohin drejt për së drejti të dielën në mbrëmjen e ekran. Por edhe nga personazhet e shumë të ndjejmë këtë, të cilët kërkojnë të dalin te Ola, sepse në fund të fundit të gjithë kanë nevojë që njerëzit t'i njohin ashtu siç ata janë, njerëzor edhe të sinqert. Edhe sonte ne do të kemi dy të ftuar shumë interesant për jetën e të cilëve nuk besoj se keni dëgjuar shumë. Po, më lejoni fillimisht të përshëndetem me bashkëpunëtorët e përhershëm të këtij programi, miqtëmi të dashur Endri dhe Stefi Prifti. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Ola, mirëmbrëma. Ma shtrembrove emrin. Sa më vjen stresi do të thotë. Stresi, stresi. E kuptoj, unë kuptoj pse vin këto. Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Stefi dhe Endri Prifti. E gatron të prapë ta gatron. Prapë ta gatron. Mirëmbrëma Aldi. Kënaqësi jemi sërish të bashkur në këtë të diel. Uroj që të keni kaluar një mbrëmje të gëzueshme, në portrete dukeni të qetë, dukeni të çlodhur, dukeni të lumtur. Çfarë ka ndodhur? Besoj se ka qenë ndikimi i Kreshmës për fen katolike dhe ortodokse, po patjetër ndikimi më i madh ka qenë i Ramazanit, sepse njerëzit nuk hanë, nuk pinë. Kështu që kemi pasur mundësinë të pauzojmë pak. Të çlodhemi. Edhe unë kam ngrënë 3 ditë fasule këtu atë. Fasule është për kreshmën. Po, kem mbajtur kreshmën. 3 ditë, po është një gjë që kur ha 3 ditë të njëjtin ushqim, që mua fasule më pëlqen, edhe të gatuaj edhe vetë. Të shkëlqyer, si e kisha bërë fasule? E bën të mirë? Po, është. Të shkëlqyer po thon. Duhet ta provoj, shoh se nuk e di. Pastaj kemi filluar dalim me çiksi ecin, çik bëjmë skulpturë. Stefi ka bërë një gabim. Çfarë? S'na u bashkuan ecja. Neve dolëm me të dy, po. Stefi ç'bën kështu? Shiko, ju çojeni shumë herët. Ndërkohë që kë ka filluar edhe nuk pi ndonjë gotë, tash un vazhdoj me atë ritualin tim të normalitetit. Plus kam dar syet e mia personale që rrit çik më gjatë. Më vonë, domethënë kështu. E di. Edhe më po bravo, ju përgëzoj për këtë. Mos kujtoni se unë nuk e bëra ecjen. Kam bërë një ecje. Edhe mbazi te ky. Edhe dëgjon ti Ola. Do ndryshojmë orar dhe ne u ndryshojmë. Sa gati më ran këmbët. Po them pse e bëra të gjatë, vetëm që t'ju konkuroj juve. Sa për emisioni jonë ja shikohesh klasin neve. Të sinqertë të ashtu për përgatime, shpjake, për gjëra dhe personazhet do vinë prietën e tyre personale. Falenderoj mirë sponsorat që mbështesin programin. Do bëjmë shaka ora, çfarë të bëjmë tani? Po do bëjmë shaka patjetër, do jemi edhe serioz tani te kur vjen momenti tek sponsorat tan, sepse për hir të së vërtetës janë ata. Për arsye të mbështetjes që ata na japin, vazhdojnë na japin me shumë dashamirësi, ky program vazhdon të qëndrojë në këmbë. Kështu që falenderojmë Intermedikën, që është sponsori ynë gjeneral. Anoria. Falenderojmë Anoria Group, falenderojmë Rapidol S, që e kemi si gjithmonë. Ai që na shëron. Ai që na shëron. Bana King që do ta konsumojmë gjithmonë pas programit. Pas programit ja ku është Aldi. Ojko. Aldi. Pastaj vjon. Pastaj vjon. Sot me banë nga bola. Bira Korça, Bira Tirana, ujnë fab që gjithmoni keni edhe ju në tryezat tuaja, edhe ne këtu në programin tonë. Si që po ju thoja, sot kemi dy tëftuar në program. Dy personaje mjaft interesante, me të cilët do të njiheni gjëre gjatë tani, sepse ndoshta me jetën e tyre nuk jeni njohur gjëre gjatë këtyre kove. I pari, personazhi i parë që do të ngjitet në këtë skenë, ka lindur më 24 prill të vitit 1949 në Tiranë. Është me origjinë gjirokastrite libohovite, nga një familje e vjetër intelektuale dhe me një aktivitet të shquar patriotik. Ka përfunduar fakultetin e mjekësisë me rezultate të shkëlqyera në vitin 1975. Është specializuar në anestezi reanimacion, ku u bë iniciator i krijimit të këtij shërbimi klinik dhe universitar, të cilin e drejtoi deri në vitin 1992. Ka punuar si pedagog në Fakultetin e Mjekësisë në Universitetin e Tiranës, në lëndën e anestezisë dhe reanimacionit, duke qenë i pari pedagog anestezist. Në vitin 1987 ka marrë gradën doktor i shkencave në anestezi dhe më pas titullin profesor.
që në zgjedhjet e para pluraliste në mars të vitit 1991, zgjidhet deputet i Partisë Demokratike për Tiranën, duke vazhduar të jetë i tillë. Aktualisht është deputet i qarkut i Gjirokastrës. Me Qeverinë Demokratike në vitin 1992 mbajti postin e ministrit të Shëndetësisë dhe Mjedisit, ndërsa në vitin 1996 atë të Zëvendës Kryeministrit dhe ministrit të Punëve të Jashtme. Po ashtu ka qenë edhe kryetari i Partisë Demokratike si dhe sekretari përgjithshëm i saj. Që nga viti 2004 është pjesë e stafit universitar të Universitetit Zoja e Këshillit të Mirë në Tiranë. Është antar i Urdhrit të Maltës që nga viti 1994, si dhe është dekoruar me Urdhrin e Lartë Grande Oficiale nga presidenti i Italisë. Është gjithashtu kryetar nderi i Shoqatës Shqiptare të Anestezi Reanimacionit. Është autor dhe bashkautor i shumë botimeve me karakter profesional, shkencor, politik, social e të tjerë. Besoj e kuptuat. Profesor Tritan Shehu ne ftoi në program. Mirëmbrëma, profesor. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, profesor. Mirëmbrëma, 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 mirëmbrëma. Faleminderit shumë, është kënaqësi e veçantë. Kënaqësi është e jona. Mirëmbrëma. Faleminderit. Mirëmbrëma, faleminderit. Jeni mrekullueshëm, ha? Faleminderit. Dhe jeni këngëtarët e preferuar të ime shoqe. Mirëserë. Mirëserë. Përshëndetje tuaj. Si jeni? Dakor ti e ja kush është? Jeni kameramanin, bravo profesor. E janë zoti Shehu? Je dakor? Ne jemi mësuar të jemi së bashku në studio të lajmeve edhe të komentojmë dhe analizojmë aktualitetin politik në vënd, po tani do të veprojmë ndryshe, këtu jemi, jemi miqë, këtu do të flasim për jetën tënde. Ne kemi siguruar si staf shumë foto, sepse kështu funksionon këj program, pra për mes një foto e ne rrugtojmë në kujtimet e personajit që ftojmë, dhe janë kaj shumë foto, sa unë nuk dua të humbas asë njërën prej tyre, dua që të gjitha të shfaqe në video hall dhe në ekranet e të gjithë shqiptarve, dhe të komentojmë shkurtimisht se cilën prej tyre. Faleminderit njëherë për prani në program. Kënaqësi e veçantë. Do të filloj me foton e parë. Ah, që nga Veçlia. Është familje ime. Mm-hmm. Unë dhe vllai im i vogël, ai është inxhinier tashmë, ima dhe baba im. Është një foto e Veçlisë në Tiranë, absolutisht me prindit dhe me vllain tim, është familja ime që kam pas. Po. Sepse fatkeqësisht nëna dhe babai nuk janë më. E kuptoj. Kanë vite që nuk jetojnë më. Çfarë profesioni kishin ata? Po, nëna ime ka mbaruar studimet e larta në Rom në vitet 30 në Rom. Për piano. Për piano. Për piano edhe letërsi. Pasandaj në Shqipëri ka qenë mësuese piano në një shkollë, aty ashtu ishin periudhat atëherë të komunizmit. Dhe kështu Elian ishte një mësuese thjesht piano në një shkollë, por është diplomuar në Akademinë Santa Cecilia të Romës për piano në vitet 30. Babai tim Masar Shehu, nëna është Libovite, babai Gjirokastrit, është rritur në Korçë, sepse gjyshi tim babai ka qenë kryetari i gjykatës Korçës që nga viti 33 deri në 38. Jo, Gjirokastrit po dalë në Korçë. Po. Kurse nëna Libovite e rritur në Durrës. Babai nënës time ka qenë prokuror i përgjithshëm i Shqipërisë në vitin 1924 në qeverinë e Fanolit. Babai time ka studiuar në Korçë, ka bërë liceun e Korçës, pastaj ka shkuar në Francë, ka mbaruar studimet universitare për histori, është kthyer prapë pedagog në Korçë. Lufta pastaj u aktivizua në rezistencë antifashiste dhe më njëherë u internua në Itali në Ventotene, ku ka qenë mik i ngushtë i presidentit të ardhshëm të Italisë Sandro Pertinit. Pasaj gjatë komunizmit, komunizmi kështu ishte, edhe atë e lanë në Harez, e ishte gjithë jetën ka qenë mësus në teknikumin e ndërtimit, mësus i historisë. Kjo është familja ime. Një lidhje me Korçën e Paskën. Apo, me Gjirokastrën, Libovën dhe Korçën. Por më tepër me liceun francez. Familja e babait tim është rritur në Korçë. Këtu është një familje akoma më e gjerë. Timja është tezja ime, Vera Bogdo, e cila ka qenë juristja e parë grua që në shqiptare që ka mbaruar sapiencën në Rom në vitet 30. Gjyshja ime me gjyslyke, një grua e mrekullueshme, ajo që studiuar është bërë Robert Kolegji në Stamboll. Pastaj ka bërë një aktivitet të madh patriotik dhe është ajo që ka hapur shkollën e parë shqipe për vajza dhe ka hapur në Libohov.
është daja im violinist, ka studiuar në Prag për violin. Është baba im, nëna ime, që i shikoni. Gruaja e dajës tim, është jam unë, pasaj me tim vlla dhe mesa e vogël. Je rritur mes intelektualësh? Po, familje normale, familje që ka dash pikish, që ka dash shkollën, ka dash studimin, ka dash të kontribuoj pasaj të jetë gjithmonë një familje e cila ka të transmetuar gjithmonë realisht intelektualizëm, por dhe ndjenja të forta patriotike në Shqipëri. Gjyshi, për shembull, gjyshi tim, babai babait, është ai që ka ngritë flamurin e pavarësisë në përmet, i dërguar nga Ismail Qemali, dhe kështu me radhë. Si ka ndikuar, pra, kjo familje intelektualë, si ka ndikuar tek ju të dyja, jeni të dy? Këtu jemi dy, unë dhe vllai tim, kur jemi të vegjël. Po, të vegjël. Ka ndikuar, pa dyshim, sepse na ka edukuar me dëshirën për të bërë diçka, për të kontribuar në fusha të ndryshme, për të qenë aktiv, për të tentuar të ndryshosh edhe realitetet, kur të realitetet nuk dukeshin pozitive dhe dukeshin negative. Pra, ka ngjallur gjithmonë një ndjenjë të tillë të neve në familjen tonë, ndjenjë cila ishte e lidhur pa dyshim me konceptet demokratike, me konceptet veçanërisht shumë të thella, perëndimore, absolutisht. Me një dëshirë për të qenë sa më afër perëndimit. Kjo ka qenë ajo që unë jam edukuar gjithmonë në familjen time, nga prindrit e mi, nga rrethi më i gjerë se prindrit e mi, të cilët gjithmonë kam pas lidhje dhe gjurmë të ngushtë dhe agancë të forta në perëndim. Tu jam përsëri unë në adoleshencë. Tu jam në gjimnaz, në mos gabojem. Fillimet e adoleshencës. Pikërisht, tu jam në gjimnaz. Çfarë adoleshenti ka qenë tritanshëm? Dukesh i qetë, dukesh studios. Normal, unë kam qenë në nxënës në gjimnaz, kemi kaluar disa gjimnaze realisht. Në fillim ishim tek Kongresi Përmetit, pasaj vetëm te Fanori, se u transferoshin klasat, pasaj në fund fare te Partizani. Jam përpjekur të bëj një jetë aktive. Jetë aktive në mësime kam qenë mjaft mirë, nuk dua ta mohoj të gjë, kam qenë shumë shumë mirë në mësime dhe në gjimnaz. Por kam qenë jam marrë me sport, me atletik, me basketbol më vonë kur isha student. Po zgjodhe me mjekësinë në fund. Mjekësia. Se unë shiko, mjekësia ishte gjaxhaj tim. Nazmi Sheu për shembull ka mbaruar studimet para luftës në Bolonjë për mjekësi. Dhe në atë periudhë ishte shefi i traumatologjisë në spitalin ushtarak në Tiranë. Unë në fillim nuk kisha një mendim për inxhinieri, që më pëlqente më shumë. Pasandaj humba gati një 3 vjeçar, sepse nuk pata mundësi të vazhdoj nga gjimnazi për arsye politike të asaj periudhe dhe kam punuar si punëtor në kombinatin e mishit në Tiranë. Në çfarë vitesh? Po sa i bie? Duhet i bjerë 68, 69, 70, diçka këto janë vitet që. Dhe konkretisht çfarë bëja aty? Punëtor në kombinat mishit, në frigorifer. Punëtor në Për sa vite? Po 2 vite sa. 2 vite sa. Sa. Pasaj më në fund. Pasaj rikuperove. Pasaj më në fund arrita të marr të drejtën e studimit për në. Dhe inxhinierin e mori vllai, kështu që. Inxhinierin mori vllai, babai u bë bilet, babai kishte qejf mjekësin shumë, e vazhdova për mjekësin. Në fakultetin e mjekësisë në Tiranë, ku dhati kam studiuar realisht. Mjekësia është një degë që të imponon studiosh. Se mos vitet e para, vitet e para një mjekësi janë raskapitse. Duhet studiosh, do studim të madh, do punë intensive dhe arrita të mbaroj në vitin 75-76. Këtu për shembull dhe fillova jemi... menjëherë, a këtu është një fotografi ku kam filluar, jo mjek njëri reanimator. Okay. Ku kam filluar punën në klinikën në spitalin, ose... spitalin numër 2 nuk ishte QST-ja. Dhe ishte në klinikën e kardiokirurgjisë, u jam me profesorin tim të madhin në mes, Petrit Gaçen, shefin e kardiokirurgjisë shqiptare, një mjek poliedrik, një figurë ndritur jo vetëm me shkencë mjekësore, po një figurë e cila realisht ka lënë gjurmë të thella në shumë zhvillime intelektuale dhe padyshim mjekësore në Shqipëri. Me doktor Veli Zogun, kardiokirurg, doktor Fedon Meksin, kardiolog, unë jam reanimatori, jemi të shtrati një smurit aty që po diskutonim për të. Unë do të them se unë të gjithë karrierën e mëtejshme mbas studimit universitare e dedikoj Petrit Gaçes. Do të thënë ai më afroi mua, ai më jepte kirurgji,
Unë jam nxënës studenti kur studenti vitit 3 dhe qahera ai më afroi mua në klinik. Nuk e di pse, çfarë u bë shkak, po më afroi, më aktivizonte me tema shkencore, punoja në spital, bëra roje në klinik dhe më vlerësoi realisht, dua të them të drejtën. Dhe kur isha në fund fare në provimet e shtetit, ishin provime shtetit, tre provime herë do mbaroja. Unë kisha qef kirurgjinë, them. Më thret profesori një ditë mazita në shtëpi, më thot, edhe më propozon për anestezi reanimacion. Në atë periudhë anestezi reanimacion ishte një fushë akoma e panjohur, e pazhvilluar, dhe më shpjegoi rëndësinë e kësaj dege dhe si duhet zhvilloheshe kjo degë për të pasur një mjeksi moderne. Se haroi vajta Pyta Xhexhan, Nazmir Sheon e shkret, që ishte ortoped. Edhe ai e mbështeti. Unë fillova punën më herë pasaj në klinikën e Petrit Gashës, i cili më mori. Por sa vite punove atë? Unë kam punuar pasaj deri në fund, deri në vitin 92. Deri në vitin 92 kur u emërova ministri, kur u bëra ministri i shëndetësisë. Po, do flasim për këtë moment. Ishte një, ai ishte një, aty ti dëgoj shumë gjëra rreth Petritit. I dëgoj jashtëzakonisht gjëra të rëndësishme dhe atë që ai u bë mbroja ime e madhe, edhe ndaj sulmeve që ishin, ndaj përpjekjeve dhe më hapi rrugët që unë të zhvillo. Sulmet parashyrohen të gjendjes politike të familjes. Ah, okay. Dhe pas që ndikonin në profesion. Padysh ndikonin siç ja herë koha, do të jemi realist. Dhe ai u bë shkak, ai u bë ai që më shtyu te si përpara dhe më mësoi edhe realisht a dua shumë profesionin. Si punohet, si duhet të sjell me smurët. Dhe gjë, unë po pastaj u bëre politikan, se si kalove von, këtu do ta diskutojmë. Po kthehemi çik. Këtu jam në zborin. Kthehemi edhe një herë pas. Këtu jam në zborin 6 mujor që kishim mbasi mbaruar në fakultetin në Burrel. Në Burrel. Këtu jam në hotel që Xhexhaj tim Ramiz Sheu, që janë në Burrel ndakonte. Edhe jam në dhomën e hotelit me ata atje. Ishin vitet e zborit, përpara don sapo kisha mbaruar fakultetin, ai shu ishte koha bëshë zborit dhe pastaj vazhdoi punën. Kjo ishte në periudhën e zborit. Njerëzit ju duket çudi, po bëshë zborit. Fëmijët e mi nuk e besojnë. Po. Mendot mi si çika. Fëmijët e mi nuk e besojnë. Po kjo është një fotografi në Malin e Dajtit, në atë periudhë që Borgo xham Malin e Dajtit, tash unë shoh që nuk kam më, ka ndryshuar klima. Po jo. Edhe në Korçë besoj ka ndryshuar. Në Korçë kur ishme të vegjël, bitet të borë deri në gjua, minimumi çdo vit. Po pse u mbaj mend në Tiranë? Ne zgjoheshim një herë në mëngjes në dimër dhe ishim ato stalaktitet që zbrisin nga lart poshtë hakut. Hakut ngritin tubat e ujit dhe u mbën baban. Në Tiranë, ithe Tirani, ithe ujë të ngrohtë, tubat e ujit që të shkrinin vite çezma. Çe ka me tani kanë dëshuar tani. Ngroja globale me sa duket. Pikisht. Kjo është fotografi në Maledaj. Ne shkonim shpesh kur ishim me shokët, me shkollën, me studentët ishim. Shkoqim shtun ato kabanonet e mëdhenj fishim atje të kampit të pionerëve që ipshin në gjatë dimrit ipshin me pagesë për ne që shkojshim. Këndonit, këndonit kur mbileshit. Gjithë bënim, tani këndoni. Eshim në maj dajtit, bëshim një çik ski, ai sa mund të bëjë në atë borë që atje. Pra shumë gjëra të tilla. Dhe fushat ata pjetër, njerëzia zumë pa dalin, dhe rëdha është e shkretë. Njerëzia zumë pa dalin, dhe rruga është e shkretë. Kërçare puro kjo. I thashë veti të veti, se vaj zambushi gjashtë një vjet, dhe duhet e martove. Se vaj zambushi gjashtë një vjet, dhe duhet e martohet. Me që po flisit për të borë në të kohën atë bukura, edhe kjo këngë i përket atyre korave. Edhe do kini një dëtërkite e bindur dhe nga Ida, i me shoqës. E nusja. Që është ka fanë sot tuaj. Anila Jone po këndon të në regji. Po këndon të po. Kjo është një fotografi e lezeqme. Dhe dhe thani ishte që kërë mbaruam fakultetin, katër shokë tonët që mbaruam, unë, Franciano Shkret, nuk është më tashti, Sokola Golli,
dhe një inxhinier Ylli Nashi dhe ai mbaronte në mbaron atë periudhë. Kemi gjetëm flet kampi dhe shkuam në kampin punëtor të Dërmiut. Ditëm 2 javë. Kjo fotografi është atje ku kemi dalë në një kam dalë në det nga me shokët kur ishim këtu. Sapo mbarova, sapo diplomuam ishte kjo. Erdhëm të katër erdhëm në Dërmin atë periudhë. Hera parë që vjen në Dërmi. Ajo është kapeli që kanë kokë? Ajo është ato maskat e. Maskat që si ishte Dërmiu atëre si është sot? Po ishte Dërmiu kampi, ishte kampi i punëtorëve, ai kampi i punëtorëve që aty që godina dy katçe në këtë pjesë, pjesa tjetër është këtej dhe un mbaj mend një gjë se un pastaj në Dërmi të drejtën kam bër edhe muajin e mjaltit më idën 2 javë. Kur më martu në Dërmi. Dhe ishte fat i madh se ne morëm një kabinë prej druri. Se të tjerët, aty ndërmi ishin ndar, burrat ishin veç, gratë ishin veç, nuk ishin në një ishin vetëm ja 5-6 kabina prej druri që ipshin me që ishin pjesë e kampit, po unë si doktor njifsha dikën dhe mora kabinën. Edhe me Aidën. Ja, me Aidën. Me Aidën gjatë periudhës fejesës, realisht. Si jeni njohur ju të dy për gjithë ata që se din? Unë me Aidën e njoh në mënyrë shumë rastësore. Ka qenë viti 80. Ishte ka qenë muaj gusht, 15 ditë parë i gushtit, në plazhin e Durrësit. Unë po ecja buz detit, Monte Kurudha, atje ka qenë një si urë, si dalje me prej drasash. Ka qenë kjo e madhe pista që ishte me beton, po ka qenë edhe një me drasa që i ipshin barka me qira. Po. Unë shoh atë të urë që ulur, një shoku im i ngushtë, shoku im Piro Eski, mjek ginekolog, ishte ulur me të fejuarën. Silvën, ishin ulat e si, unë njifshat, ata ishin fejuar. Edhe ishte dhe një vajzë tretë, një vajzë tretë atje. Edhe unë shkova hiq me instinkt për t'i salutuar, për të normal, unë isha vetëm tek poecia, nuk zëti vetëm fare. Hajde ulu çim, thanë ula domata, fillon bisedat. Pastaj aty unë jam Aidën, pastaj në dorë u fejuam. Kur trokiti kjo, zemra, aty trokiti. Për të parë, aty trokiti kjo tak. Në dorë u fejuam. Dhe pas në 83-shin jemi martuar. Në 83-shin u martuam, këtu është në Dasmën, këtu jemi në shpinë time në Dasmën, në familjen time, kur erdhi Aida, këtu jemi familjen Aidës. Aidës. Tani për të gjithë ata që nuk e dinë, çfarë profesioni ka Aida? Aida ka mbaruar për ekonomi edhe për gazetari. Dhe për gazetari. Kolege, domethënë. Po. Ka punuar në mass media, në Gojja. Është babaja e Aidës, vjeri im, i cili shkreti nuk është më, Pandeli Çaçi, ka qenë inxhinier e Kurudhash. Hynorja e ëmë mësuese, është jeton me neve, Artani, vllai i Aidës. Edhe ai ka mbaruar për inxhinieri dhe unë me Aidën. Këtu jemi kur kam shkuar unë të Aida ta marr Aidën. Për në shtëpinë tënde. Këtu kemi dalë me këtë fotografi kemi dalë. Shikoni çfarë fanse keni, çuna. Po. Këtu djali jonë i pari, Lorani, i cili ka lindur në vitin 84, në maj, jemi këtu në një shëtitje, unë, Aida dhe i bashkë. Foto klasike. Pikër foto, që mund të ka i parku poshtë atje të Kshishës Këndërbej, që ishte e në atë periud. Atje ku kemi dalë të gjithë. Atje shkonin dilin të gjithë. Po. Kurse të anë dy djemë, të vejgjër, djem i vogli Alk, i madhi Loran, tash i Lorani është jurist, është në Tiranë, Alku është mjek, është kardiolog në Hamburg, vazhdon atje punën e tij. Një nga djemt u bë mjek. Ja, përsëri këtu jemi neve me të dy djemt, unë me të kuqe i madhi, Alku, edhe unë me Aidën. Tu jemi në shpinë tonë, në një fotografi që kemi bërë normale, në familje. Kjo fotografia do kesh bërë në i fjallë të ti, ke kesh anë nga dimë? Jo, asë po unë... Shko, nuk jam fare fotogenik, kjo është problemi. Problemi është se unë nuk jam fare fotogenik. Tani, të qëndrojmë pak në heshtje se ka dikush diçka për të thënë. Për shëndetja, në rratë të parë, faleminderit për mundësin për këtë intervist ndryshe në Thonjza, dhe duke qënë se ndodhem fizikisht largë, dëshirojnë në përmjet këti videomesajji të them diçka. Tani, pavarësisht se në shëmbullin tëndë ti nga kemësuar që vlerësimet, ndjenjat, ti shprehin jo me fjalë, por me vepra, ti e di shumë mirë që ti ke qënë je dhe do t'jesh mbështetja jonë më e madhe. Pavarësisht angazhimeve të shumë të tua profesionale, mjekësore, universitare apo politike,
ti gjithmonë ke qenë dhe je prezent për ne. Duke filluar që nga ato telefonatat e shpeshta që ne të gjithë së bashku zhvillojmë çdo ditë, duke vazhduar me ato 30 minutëshin kohë të lirë që ti mund të kesh ku përpiqemi të mblidhemi të gjithë së bashku, duke vazhduar me aktivitetet e tua profesionale, politike, mjekësore, universitare, ku përpiqemi të bëjmë dhe të mblidhemi të gjithë së bashku, qofs nga ato nga fushatat elektorale dhe aktivitetet të tjera të ndryshme. Sot duhet të them me krenari që rolin kryesor që unë të zgjidhja profesionin e mjekut, pa dyshim, e ke pasur dhe e ke ti. Shpresoj shumë që të përpiqem sado pak të ndjek hapat e tua në mjekësi, e di që është një gjë mjaft e vështirë, por shpresoj. Faleminderit. Bravo, bravo, djali, bravo. Nuk e di, ha, se di afare. S'ke si ti dish, do. As ma kështëm, bile ka forë telefon edhe para një dy orësh me mua, edhe as më zuri gjënë jo. Në fare. Shumë mirë, falit, djali. Djem të prekin. Po, po. Po shikoj lotë në së të të të. E, shumë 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 punë. Për mi e të eshtë lartë në Gjermani, e? Kështë ashtë në Gjermani, e bën kardiologjin atje, ka u bë disa vite, është, që punon atje. Vjen her pasere, këtu vjen vazhdimisht. Bravo. Jemi në lidhje të vazhdueshme. Në telefon, në të gjitha mjetet. I madhi është Tiranë me neve, kështu që... Je krenar për djemë, jeni absolut, krenar absolut, për djemë, për profesionet që kanë zgjedhur në jetë. Jam, jet. Jam fëmijë normal, fëmijë të mirë, fëmijë normal, fëmijë të mirë. Të shkolluar, të edukuar, kjo është. Fëmijë normal. Mirë, ta marrim çik veten, zoti Tritan Show, se u përlot, dhe shkojmë në një aftësirë publicitar, kthehemi pas pak dhe flasim për jetën e ti politike tashmë. Kthehemi pas publicitetit. Rikthehemi sërish në program, faleminderit nga zemra të gjithë ju që na mbështesni, Intermedica, Anoria, Rapidol S, Bana King, UiFab, Bira Korça, Bira Tirana, faleminderit shumë për mbështetjen që na jepni vazhdimisht në programin Dola te Ola. Jemi duke rrugtuar në kujtimet e zotit Tritan Shehu, shumë pak ndoshta nga ju e njihni jetën e tij personale, profesionale ndoshta e njihni disi, sepse ai është pjesë e ekraneve televizive dhe është pjesë e analizave që i bëhen aktualitetit politik, sepse ai është një politikan i njohur në vend, por ndoshta shumë pak nga ju dinin diçka më shumë rreth jetës së tij personale, familjes së ngushtë dhe më gjërë se kaq. Tani do të ndalemi dhe të flasim për jetën e tij politike. Kurioz janë shumë njerëz të dinë se si ka mundësi një mjek i talentuar si zoti Tritan Shehu vendosi të kaloj drejt politikës. Pse ndodhi kjo? Shiko, pse ndodhi kjo? Pa e kuptuar. Do të them të drejtën pa e kuptuar fare. Ishte pa dyshim dëshira për demokraci, dëshira për liri. Ne si mjek veçanërisht ndeshim dhe shikonim gjithmonë më tepër problemet të mëdha të njerëzve, problemet sociale. Ti shikoje, dëshmëria foshnjore që 45% në Shqipëri. Distrofia bënde kërdin, rastet të abandonuara, mungesa e thejë dhe ushqimit, dhe shumë faktorët tjerë. Ndo më thënë, ishte një mendimi i kri i dhenë nga familja, po i gjetur edhe në ambjendet e klinika e spitalit ku unë punoja, spitalit kirurgikal Tiranës, po dhe në pjesën spitalore Tiranës ishte një ambjend të shumë liberal se ku do tjetër, në fliqim i disnesh. Pasandaj filluan realisht të ndryshimet. Filloi ra muri Berlinit, filluan të Shqipëria televizi, më mënd të atë manifestim të heshtu të janarit të 90-s në Tiranë, ku ndola me tim vla dhe me një shokun tim. Pasandaj erdi ngjarjet e ambasadave, ngjarje që padyshim ishte thelpsore dhe që ka qenë një goditje e zakonshme para të regjimit. Ishte regjimi më i egër që ekzistonte në të gjithë Europën. Në muajin në fillim të tetorit, neve një pjesë profesorësh, disa profesorë, një 18, mos gabojma, 20 e sa të fakultetit të medicinës, firmosim një peticion kundër regjimit, dhe pasaj filloi lëvizja studentore. Datën 8,
Unë jam bashkëngjitur asaj lëvizje qytetit studentëve në datën 10 në mëngjes. 10 në mëngjes. Ktu ju vendoset të Domethënë ka qenë një ka qenë ja u themon si ka qenë data 8, data 9 që ditë diel, po atë ditë ishte ditë pune, nuk e di pse se si isha erë zëvendësonim një ditë, më mirë ditë mësimi në fakultet. Po. Unë shkoj në auditor me një më thonë që marr vesh atë që po ndodh që ndodh që studentëve natën. Bajta leksionin sa e mbajta dhe e ndërprejva duke në studentve bollë ka që sot. Me u dëshkojnë salë operacioni se kishim një ndërhyre për të bërë. Vajta dhe ti e mbarova u ktheva, do në qaj dita nën, datën 10 në mëngjes, se arroj që tash i shkojnë në spital. Futën në salë operacionit, vishem, marë smurin, dhe atje, pasaj, atje vendosa të largohem. Dhe thres një nga kolegët e mi, them unë, vazhdo tisëm po iki. Dal jashtë, të domat e zhvishjes fillon të zhvishem. Në këtë kohë po hynte atje Petrit Gaçja, profesori, shefi im. Më pa me ja, ku pa i që unë ishe... Tha, që ke, ku po i ku qonë, profesor, po i ki atje, thash. Bëtha, si ta thot në rgje e të ndem, tha. Dhe ajo, që atë moment u vazhdova në qytë studentve, pa asë një mendim që do të dedikohesha politikës, të në të drejten... Por me dëshirën për të kontribuar. Për të bërë diçka në periud, asë më shkonde në mëndje që unë do të hyja politikës në mënyrë permanente, të përhershme. Ku jemi këtu, për shembull? Këtu jam me Berishën, pa. Jemi së bashku me Berishën e Lushnje, në fushatën time të vitit 92 për deputet i Lushnjes, ku unë zgjidhur për herë të parë, për herë të dytë. Herë të parë u zgjodha në 91 në Tiranë, në uzina e traktorëve, te pjesa e Alidemit, aty isha deputet, dhe sa mandatin e vitit 92 e kam marrë në Lushnje. Këtu kemi me Berishën, jemi së bashku, në fushat elektorale për zgjedhjet e 92-shit marsin e fiton. Këtu jemi në parlament, me parlamentin e 91-shit, këtu jemi parlamentin 91-shit, ku ne ishim në opozitë. Ja, është Berisha, Meksi dhe unë, jemi ullur këtu, dhe po bisedojnë në dishka në atë periud, kur ne ishim akoma në opozitë, është kjo është parlamenti vitit 1991, që është bërë kjo fotografi. Unë nuk e dija, do në gazetarë ma solu e i fotoreporteri pasaj fotografinë. Këtu jemi në një nga fushatat elektorale të ndryshme, jam unë me Eduard Selamin, jemi librarës, të po, këtu jemi në librarës. Jemi në librarës. E mbarë mëndë të vëndin. Apsë dhe mbaj shumë mirë mëndë të vëndin, mbaj mëndë pulumbin të tjerët kolegët që janë atje. Në një nga fushatat elektorale, po duhet tjetë në mos nga bohem në vitin 94, duhet tjetë kjo. 94. Kjo duhet tjetë vitin 94, kjo fotografi. Në librarës është kjo fotografi, të edhi mirë që është në librarës. Sa keni ndryshuar ju politikanët që nga jo ko, që nga 94 e këtej? Po patrë që mosha bëndë të vetën, gjera të ndryshojnë. Jo, jo, a ishit më idealist në atë ko dhe më pak sot? A ishit më idealist atë ko dhe më pak sot? Shko, idealizmi është i domosdoshëm, duhet të besosh. Jeni sot ju po aq idealist sa në atë ko, sa në 94, në 93, në 92? Do t'jem shumë i sinqertë. Në atë periud, ne kishim dhe iluzione shumë të mëdhaja. Do me thënë, po e vëtëm ne, kjo ndote në gjithë vëndet ish komuniste. Mendonim që për Shqipëria mund të ndryshonde totalisht për 2-3 vjetë. Mendonim, kishim një mendim, do me thënë, në qikë statik. Do me mendoje që, ja do mirat, do liberalizojmë ekonominë, do filloj ekonomia tregut, Shqipëria do abet me jashtë, do të vendosin inicionet demokratike, dhe mendonim që në këtë mënyrë u arrit niveli i demokracisë. Mirë, 2-3 vite ndoshta jo, po pas kaj shumë vitesh për shumë dhe, haruam i gjë, do në thënë, disa herë është shumë e vështirë të ndëshosh mentalitetin e njerëzve, i cili është një materje shumë plastike disa herë, dhe do në jetë duen generacione për ndëshuar, dhe këtu ishte një moment, një problem që në gjithë vëndet ishë komunise ndodhi dhe nuk u kuptua drejtë. Po, mund që ndryshuar shumë mirë, shumë shpejt, në shumë gjera, mund që ndryshuar. Duke njësër nga regjimi që erdhëm ne, unë mendoj se jam bërë shumë hapa për para. Kjo është në foto, kjo është në naime, atje, me Sali Berishën. Është, janë... Ku janë këtu? Kjo fotografi është bërë në selin e Partisë Demokratike, në mund zga bohe mund. Atje duke të bërë. Por, është në naime dhe Saliu... Pra jeni si familje simpatizant të Zotit Berisha? Pa dushim. Shko, Berisha ka qërë nga miqtë e mi, që për para se të filloshin procesin demokratike. Berisha është kardiolog, një kardiolog i shkëllqyër, dhe ndonë është i pari kardiolog invaziv, që vuri hapi rrugën e kardiologjisë invazive në Shqipëri në atë periud. Pa të qaherë, unë isha anestezist, dhe në punonin bashkë specialisë, unë majmënd për studimin që ka bërë Berisha për infarkt të ventrikulit të djathët. Do me thënë,
që kishë nevoj që të kapis murin në kohë, të bëhet tematje të invazive. Pra, ishe një kardiolog i pa përtuar absolutisht, shumë i aftë, njeri i lidhë me smurët, njeri... Ashtu si është dhe tashi. Njeri për si nuk shë orarë, na ditë, ishe e gje... Po si politikan, si do të avlerësoj e sot, zotin Berisha? Lider, Donën Saliu, Saliu pa dyshim është promotori i zhvillimit demokratike shqiptare. Është ai që udhëhoqi zhvillimet demokratike shqiptare. Kjo këtë merita të zakonshme. Unë mendoj se vërtet edhe aty të gjatit nga Berisha ka privet, po e kështu mendoj. Se shikoj kur del Berisha tani thot, u trem, gjoti se marrësh, unë s'diu se jam asnjë nga këta. Po e ke marrë ti Stefan. Edhe aty gjatë sikur ka frikë nga Berisha. Me olën fol. Me olën të vlas. Po, më kështu më duket orti. Nuk e di. Jo, Saliu është dinamik, Saliu është buldozer, do të flasim kështu është në politik. Është ai që ditë punoi, ka hapësirën e mendimit, ka vizionin e afatgjat, po dhe ka edhe energjitë më dhaje në punën e tij. Kjo është absolutisht e padiskutueshme. Këtu jam në një aktivitet, po, kjo është një aktivitet përkujtimor për Zemajdarin. Që u bë, unë jam duke folur këtu, është një aktivitet që u bë në Shkup, ku ju vu emri një rruge, emri i Azem Hajdarit, dhe unë isha iftuar nga familja e Azemit, pikish për të marrë pjesë, për të bërë atë inaugurimin e emrit asaj rruge, dhe pasaj u organizuar një ceremoni ku më mbajta fjalën time për të ndirin Azem, cili pa dyshim ka qenë një lëmsh i zjarrt në Lëvizjen Demokratike Shqiptare. Një lëmsh i zjarrt? Një lëmsh i zjarrt, ishte absolutisht. Tu jemi në një edhe me zotin aktivitet, Basha, edhe me zotin Berisha. Tu jemi një aktivitet edhe Partisë Demokratike, në Pallatin e Kongresit është kjo fotografi. Jemi me Berishën, me Bashën, edhe unë, Eduard Selami, e shoh pak më tutje që është atje. Si do ta përshkruaj zotin Basha, zoti Sheu, si politikan? Shiko, unë do të evitoj sot disa komente. Zoti Basha ka qenë kryetari i Partisë Demokratike. Jo, me që bëm një përshkrim për zotin Berisha, nuk është më kryetari i Partisë Demokratike. Për arsyet që dihen tashmë, është deputeti i Partisë Demokratike. Si politikan, si do të përshkruajt? Unë joroj pa dyshim atit të punë të mbarë, aktivit të mbarë, si deputet tashmë i Partisë Demokratike. Oke, e guptova. Kalojmë të një tjetër foto. A, kjo është fotografia ime me Berlusconin. Tu duhet jemi në vitin 94, në Mosgabon, takimi imi i parë me Berlusconin, unë jam takuar shumë hera atëhere. Ishe në opozit, do me thënë në atë periud sa po doli në opozit, urëzua qeveria parë, ka të ka arë qeveria prodi në Mosgabon. Ishte mbledhja e tyre e këshillit këmëtar, shuji që onë në Forca Italiës, dhe dinte që do vishim, ne isha unë dhe Tomor Dosti, të dy ishim bashkë, Tomori, edhe dhe fotografi për parë me Berishën ishte Tomori dhe Pitar Abnori. Tomori një buri mrekullushëm, një buri jashtë zakonëshëm, dhe kishin Berlusconi kur në i thanë që ne arritëm, bërë një pauzë të aktivitetit, se ishin i vetëmi në podium, që fliste me mikrofon dhe ishë sala me, dhe ne bajtëm brënda, në këtë podiumin tuku ishim, si këshu se ishe dhe dhoma atje. Dhe ati filluam bisejten, po nuk është Tomori të fërdoj, nuk e di pëse s'ka dalë. Dhe unë i them, i shpikoj Berlusconit kush është Tomor Dosti. Kush familje Tomorisit? Që është futur në kampet përqendrimit në vitin 25, bëri kampe përqendrimi, burg, me alternativa, deri në vitin 91. Berlusconit filloj t'i darin lotë. Njën të ndërprejnë me njëherë, firi... Tha, fillojmë mbledhje, atë thiri antartës që ndashin 200 veta, 300 veta, nuk e di se ishin sallë, moni mikrofonit, shikoni këtë, tha, 25 vjetë, tha, burqe, 4 përqendrimi, ja, tha, ky është komunizmi, fillojmë, ishte, Berlusconi njëri shumë pasionar, shiko, Berlusconi është njëri me ndjenja të mdaje, mua, unë se arroja, atë që më ka thënë njerë, Pier Ferdinando Casini, në kokon që ishe prishën me Berlusconin, ishe kundështar politik me Berlusconin, më tha, tritanta, duhet të ndishka, tha, unë të periuta nuk jam alat me Berlusconit, por e ishë njëri me zëmër të madhe shumë, më tha. Unë sarajte, kemë tha Casini për Berlusconin. Dhe këshu e që edhe kërë kemi takuar pasaj, edhe në fundi që takuar... E kam takuar disa herë pasaj. Mardhënjën me Bile, para në 2017 në Mosgabon, ishim për darkë në Palazzo Gracioli, në shpinë e ti në Romë, isha unë, Berisha edhe Lulbasha,
Dhe atje shëbena shëbente vetë ishte kaq siç është Berlusconi, Berlusconi është i tillë, ëh. Në çfarë viti ishte ky tani? Në 17-ën, 2017-ën. 2017-ën. A, këtu jam me një nga miqt e Shqipërisë më të mëdhenj që janë. Me ambasadorin Paolo Foresti. Ambasadori i Italisë në Shqipëri në ato periudha që nga viti 92 deri në 97-ën. Periudha që unë kam qenë në edhe ministri jashtëm. Është ishte një është njëri mrekullueshëm fare. Ashtu jemi në Todi, ku ai ka një si fermën e vet dhe isha me Aidën, bënim shpesh bile, vetë herë pas here atje kalojmë sa ditë së bashku në Behar me Paulon. Dhe atje kemi dalë foto fizike së bashku. E keni ruajtur miqësinë. Shumë, është një nga miqtë e mi më të mirë që kam. A, këtu e me Martensin. Kjo është një fotografi interesante. Kjo është një fotografi e vitit 95. Jemi në Bukuresht. Në atë periud nuk ishte krijuar akoma grupimi i Partive Popullore Europiane, por ishte grupimi i Unionit Kristian Demokrat Europian, që ishte unioni më i rëndësishëm i qendrës së djathtë. Dhe ishte momenti që PD-ja kishte aplikuar për të pranuar në këtë union. Unë isha profesor e PD-n, ky është Martensi, i cili ishte presidenti i Unionit, pasaj u bë presidenti i Partive Popullore Europiane, ka qenë 12 vjet rresh kryeministri i Belgjikës, një njeri mrekullueshëm ka në Shqipëri. Unë e konsideroj mik, fatikisht nuk jeton më. Dhe këtu është momenti që do të paraqitë Shqipëria dhe unë po i shpjegoj atit kush është Partia Demokratike edhe një herë. Edhe një herë. Se duhet votuar, jo se ishte me votim, ëh. Jo, ishte me votim. Dhe natën vonë ka mbaruar votimi pozitiv që ne u pranuam. Se haroj ka marrë telefon Saliun. I thash unë, u pranuam tash unë. Tha çarta, do të nisem unë tani se unë gëzuar shumë. Jo, se të mbaroj ne ikim. Po u pranuam. Ta, ky është Avramopoulos, një nga miqtë e mi më të mirë, grek, ka qënë për shumë vite komisioner i Komisionit Europian, një vete shumë të larta, ministri Greqisë i mbrojtjes, ministri i jashtëm, një nga miqtë e mi më të mirë është. Më parë ishte kryetari bashkisë të Athinës? Kryetari bashkisë, unë atje kam njohur, unë për e të pare kam njohur ka qënë kryetari bashkisë Athinës. Pa. Domethënë, dhe ky ka u bë kryetari i Bashkisë së Athinës duke pas rival prapë një mikun tim të ngushtë shumë të ngushtë, Pangalosin. Që u bë pas ishte pas tonë atë kohë aty. Ministri i jashtëm i Greqisë. Dhe ka bërë një fushatë e zakonshme. Ky më ky fitoi. Ky më thoshte këtë gjë. Për Pangalos ishte familje shumë e madhe. Ky jo, ky baban e vetë ka pas komisar policie, ndon një herë të thjesht, nuk është se vinte nga ishte simpatika. Dhe kur filloi fushata, Pangalos, ma ka thënë Pangalos vetë gjë pasaj. Ishte i bindur që do fitonte me këtë zgjedhje. Se Pangalosi, Pangalosi i madh, nipi Pangalosi të parë, apo jo, familja nga më si punë Papandreve dhe të Misotaqës. Misotaqës, si janë. Edhe i bindur fitonte. Ky, ky më thëmë thoshte, bishim di bërë, a i shikonte me nëmbresim të në fillim fare. Edhe më ofendonte, tha, unë mbaja qëtësin, tha. A i humbte qëtësin, thoshte. Dhe unë fitoha shumë pik me qëtësin që mbaja në debatet me atë, me thoshte Avramopoulos. Po njëri mrekullueshëm, njëri. Ta njëjtë është... mendim ndaj edhe unë me Pangalos. Po Pangalos, shiko. Pra, Pangalos ishte shumë herë më Pangalos zoti, është, më politikan. Pangalos është Luigi Mirant. Është njëri me një mendje të zakonshme. Pangalos është Arvanitas. Dhe ai këtë më thoshte mua. Unë jam rritur duke dëgjuar këngë shqip nga gjyshja ime. Po Pangalos është njëri i zakonshëm, një autoritet. Dhe ka deklaruar këtë gjë. Te i ka deklaruar po. Autoriteti i jashtëzakonshëm, ai nuk për atë, ai nuk ditë bëj kompromise, nuk ditë bëj të servilizma, ai është njëri i jashtëzakonshëm. Është jeton shqyrë, jeton në kam takuar para sa vitesh, ka ato probleme shëndetësore, por është mirë. Është mirë. Po këtu? A, ky është Mitsotakisi. Mitsotakisi i ri. Kryeministri i Greqisë. I ri. Edhe ky një mikun. Ne ishim kurrizë jati. Un kam njohur të jatin. Po. Dorën, motrën, dhe vetë është një europeist. Dora Mitsotakis ishte klientja jonë dhe fansi jonë në Greqi. Po. Vindet në Milos kur këndonim ne në fund, kujtaj? Jo, jo, ke gabuar. Po ishte, si ishte Dora? Jo, ishte Nuse Karamanlis. Nuse Karamanlis, lere se të nga trova. Nuse Karamanlis, lere. Është europeist. Po. Tu e në takim me... kur Papa Francesco vizitoi Universitetin Zoja Këshillit 1 në Tiranë. Në çfarë viti? Kur erdhi? Kur erdhi në 14-ën, po. 2014-ën. Sa bukur. Këtu jemi në universitet, pa kam pasur se takoj përsëri Papa Franceskon. Kam takuar disa nga papët, Papa Vojtilën,
Si do ta vlerësoje Papa Franceskun? Shumë njerëzor. Shumë i thirrur. Domethënë, Papa Francesco unë kam takuar ndonjëherë në një aktivitet të Sant Egidios, që kam pas mundësi edhe të flas me të. Domethënë, nuk të lindë asnjë distancë, asnjë gjë. Sillet me njerëz sikur të jetë mik i vjetër, shok i vjetër, nuk krijon asnjë distancë. Është shumë njerëzor, është transmeton mirësi. Duket që në portret absolut transmeton mirësi. Transmeton besim të njerëzit, është jashtëzakonshëm. Njerëzit e mëdhenj gjithmonë i kanë këto këtu para. Këto veti e vërtetë, shumë vërtet kjo që thua. Kështu është. Tu është një aktivitet nga të shumta ku merr pjesë shkencor që kam bërë, kam qenë në Itali, duke referuar rreth një teme shkencore. Jo, duke të kam qenë duke referuar rreth sistemit shkencor. Jo temë profesion, por temë për politika shkencore realisht ka qenë këtu. Duke referuar për të gjë në një aktivitet që ishte në Itali, kam qenë i ftuar, kam qenë atje. Zotë Sheho, në kombinim me politikën, duke qenë që keni pasur dhe pozicion ministror, sa ka qenë, si mendoni ju, si mund të përkufizoni impenjimet ose në qëfar kontributin tuaj në mjekësin shqiptare? Shiko, mjekësin shqiptare, unë jam përpjekur njerë të kontriboj sa më shumë me profesionin tim dhe i në vitin 92 në analizirë animacion, që unë e konsideroj një nga specialitetet më të vështira, më komplekse. Më ku duhet të kesh një uri shumë të gjëra, sepse aty vendimet mund të kesh nevojë të marrësh edhe për pak sekonda. Nuk e ka as të hapësh librat, as konsultohesh shpeshherë, as të bisedosh, sepse janë smurë të tillë kritikë që duhet marrësh vendime për në pak minuta, po vendime që janë jeta ose vdekje, të kuptohemi. Pra duhet të njohësh në të përgjithësi mjekësinë që kanë. Kam fjalën më tepër tek investimet që janë bërë në mjekësinë shqiptare. Raporti politiko... Mjekësia shqiptare, të gjitha qeverit janë debitore... Duke që keni qenë mjek, por keni zënë pozicione shumë të rëndësishme në politik. Po, unë kam qenë ministër në qeverin e parë demokratike, 92 dhe i 94 kam qenë ministër shënësis, pasaj mora tjera dhe tyra. Dhe ku ndodhet mjekësia shqiptare sot? Për shumë e parametër. Parametër, ne? Pra, të gjitha qeverit në fakt janë debitore në sistemi shënësor, duhet t'imi realist. A tjetë është, po. Asë një qeveri nuk ka realizuar atë që duhet të realizoj në sistemi shënësor. Me tonë, shikëm një, unë t'jap një shifër vetëm ty. Në Shqipëri, financimet për shënësin, nga bugjeti dhe nga sigurimet, dyja bashkë, janë 2.9% të GDP-së nasionale, kur nuk duhet t'jenë më poshtë se 5%. Pse ndodhë kjo? Ndodhë sepse realisht është lënë gjithmonë në një nivel të dytë, nuk është parë me atë vëmendje që duhet parë. Ka pas investime, nuk është se ka pas mundësi caktuara. Si mund të mos shikoj një qeveri shëndetësinë që është lidhet drejt për drejt me të qenit njerëz? Pikërisht. Sepse ka ndodhur sepse duke qenë edhe një vend i varfër, duke pas në radhë të parë elementet e përditshme të njerëzit, janë harruar elementet shëndetësore të njerëzit. Pra, shënësia është një degë e cila kushton shumë, duhet të jemi realist, kushton shumë sistemi shënësor, sot, flasë për sistemi shënësor të mirë, modern, por amaj ka të bëj me jetën e njeriut. Jo vetëm me jetën, ka të bëj edhe me fuqin aktivizuset njeriut, sepse një shënësia e mirë të bënë, ty të kalosh një komë të shkurë të një patologji, të jesh aktiv në punë, pra, të invalidizon më pak, përveç se që të i bënd të zjatet jeta dhe mos të humbësh jetën për mundësira, për rrasë, për gjera që mund të kalohen. Të gjitha qeverit kanë qenë debitore me shtemi shënësor, unë jam shumë i sinqert me të gjë. E ka thënë gjithmonë fakt, zotë Sheho, këtë është do danje. Por që mos them, mos në thonë që dhe për politik, në këtë periud, unë mendoj, unë them se sistemi shënësor po buan shumë. Ti do thua që mund të ketë përmirësime nga 15 vjetër para, por ama duke parë në krasuar me ritme që duhet kishte në këtë periud, dhe duke krasuar me zhvillimin që ka Europa, dhe shikojmë që jemi shumë. Dhe do të analizdojmë gjëre gjatë në një dit tjetër, sepse e disi ka fluturuar koha, pa unë tjerë fare si që në, dhe unë duha të ambyllë kështu, me këtë foto. Tu e me idën. Pa e di. Në dashorë dhe në dashë. Tu e me idën.
Këtu jemi realisht në... Qëfar është Aida për ty? Qa është Aida për mund të thash, si e kam njohur. Jo, qëfar është ajo për ty? Në jetë të ndë, qëfar është? Frymëzimi. Aida është shumë, jashtëzakoni shumë, shumë. A ishte një ditë pranvere, kur ju e pak për herë të parë? Për parë kam parë në gusht. Në gusht. Pra ishte verë. Ka qënë ditë behari, bile ka qënë rreth mesditës së gushtit. Të mesit të gushtit gati. Kishte lule rreth qafës. Jo, det kishte vetëm. Det kishte vetëm. Ne kemi një këngë me lule, me pranverë. Ai ja lulja ishte Aida. Aida është një grua e mrekullueshme. Do të thonë, jo vetëm si grua, si organizatore, ajo mban, për shembull, unë nuk di fare ç'bëj në shtëpi. Buxhetin e shtëpisë, rregullimin e shtëpisë, di Aida, unë nuk di asgjë, ajo them sigurisht, unë nuk kam asgjë, i bën të gjitha i rregullon Aida me qetësi. Duke rregulluar çdo gjë, dhënje të madhe shumë. Përveç tjerave, menaxhon ka fëmijët. Edhe fotot me Aidën i përzgjodhëm, që ta dish, po ta rrëfej këtë sekretin. Fëmijët konfesohen te Aida, të dy djemt. Ata e kanë Aidën shoqe, nën, u drëfysen kuptimin e vlerave. Pra, Aida është personazhi kryesor absolutisht në jetën tonë, për të gjithë bashkë, jo vetëm timen. Më dëgjove çfarë thash? Po. Edhe fotot me Aidën i përzgjodhëm, që ta dish, po ta rrëfej këtë sekret. Të falenderoj shumë. Do t'jetë bërë qefi dhe Aidës. Falenderit shumë për prezencën në program. Dolet e Ola, zoti Sheu, kështu që unë nuk e di si unë ndjeve mirë. Po, mrekulli fare, me ty mrekulli. Me miqë mrekulli. Me djemë da djemë pa tjetër. Ishe një gjemë mrekullushme, po ta dhe. Unë falenderoj sigurisht se ka qënë një nga... emisionet një nga, okej, dalit imi me publike që kanë djetë vetën më mirë se çdo herë tjetër. Më vjen shumë mirë. Edhe ne u gënaqëm shumë, do të presim me një këngë. Për zonjën tuaj, pa dyshim. I dua lulet në dritare, me qënë se lidhet me Verën, me lulet, me Detin, me Dursin. Pa tjetër. Se dhe kjo këngë, kam përshtypjen që ne mund ta kemi kënduar dhe me kolegun tonë Dashur Kuzman. Po, me Kozin e kënduam, me Brazerin. Duke përshtatur me bisedën dhe me momentin, unë them që ne mund ta këndojmë një herë vetëm ne tani. Po. Faleminderit. Dua lulet ndritare, përshëndesim juve dhe zonjën tuaj. Faleminderit. Jeni shëndetet. Shumë faleminderit. Sa e kaloj tek një dritare, që me saksish bushu plovu, gjithmonë fare si badashu, një lule qenë e një perde lohë. Sa hera ndë jullë i e sytë, i djetë një sytë që më nga zbojë, e një nga njëve ditë për ditë, të gjitha lule të seqë lule zojë. Tramverë aty pran, kalova vun plot marë. Ti flokë kodhe një petarë, nga lullja më e rarë. Një dit pranverë aty pran, kalova vun plot marë. Ti flokë kodhe një petarë, nga lullja më e rarë. I dua lulet në dritare, si jam i ri e mido zemra. Pa shumë më forse ato lule, unë dua vajzë lule që ri branda. Mos më nga smonti me më shtrive, se unë jam djale zure do. Se sytë nga dritare atate, jo asin herë jo si hodha ko. Jo asin herë jo si hodha ko. Jo asin herë, jo si hodha kot. Shumë falenderit. Falenderit. Falenderit juve. Falenderit që sotë këmë në. Falenderit.